Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Në ditën e ditëlindjes së tij hum njeriu më të shtrenjtë. Këngëtari dhe kantautori Flori Mumajesi feston sot 40 vjetorin e tij të lindjes. Mirpo sa e gëzueshme mund të jetë kjo ditë, po aq edhe e trisht është për këngëtarin. Por në të njëjtën ditë, vitin e kaluar, Flori Mumajesi ka humbur nënën e tij për shkak të problemeve me zemrën. Ajo kishte disa kohë që ishte shtruar në spital, por nuk mundi ta fitojë këtë betejë. Nëpërmjet një postimi në Insta Story, artisti ka kujtuar nënën e tij duke i dedikuar fjalët më të ndjera teksa shprehet se e ndjen shumë mungesën e saj. Nëpërmjet muzikës kam ndar ndër vitet copëza shpirti, prej kohës nuk e bëj më. Mbase prandaj ndjeva kaq nevojshme ta ndaja edhe ai shpirt sa më ka mbetur në këtë foto dhe pikërisht sot. Sot u zgjova i djersitur dhe sa bëja të qohem nga krevati më erdhi era loke, era mushe, era mam, era që më ka rritur, era jote, era që vdisja ta nuhasja duke zhytur kokën e qaf, era më e mirë në bot, më mungon është pak ta them. Çdo ditë e kam para syve se si luftove duke më shtrënguar dorën, deri në frymën e fundit. Asnjë urim s'ma mbush dot shpirtin, kurse kam një telefonat nga ti, një mesazh, më ike ditën që më lindë mushe. Nuk e di a është më ditëlindja ime në datë 23. Shkroi këngëtari në foton e publikuar, ku shfaqet krah nënës së tij kur ka qenë i vogël. Ne i urojmë ngushëllime për nënën e tij dhe të bëhet edhe 100 vite. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.